Djësai të 2.9 milion euro nga programi IPA 2 Bashkimit Evropian qëndrojnë në dispozicion për projekte për bashkëpunim të kufitar mes Republikës së Maqedonisë dhe Republikës së Shqipërisë për vitin 2014 dhe 2015 mund të shqytëzojnë nga organizata si komuna, ndërmarje publike, ndërmarje të vogla dhe të mesme dhe organizata joqiveritare për projekte, me të cila do të stimuloj të zhvillim më i balancuar, inkluziv dhe i qëndrueshëm ekonomiko-social në sferat të i të dy vëndeve. Në konferencën për shtyp me rastin e promovimit të thirje së parë për vëpozime për shqytzim të këtyre mjetëve, ambasadori bashkimit Evropian Samuel Zhbogar teksoj se programi përmban tre prioritete dhe të turizm dhe kultur, për forcimi mundësive për konkurencë dhe mbrojtje të mjedisit jetësorë, Do ta shohin propozimet të cilët kanë të bëjnë me nevojat e vërteta të popullatës dhe kanë për qëllim përmirësimin e lidhjeve mes komunave, tash Bogar theksoi se delegacioni i Bashkimit Evropian Evropian do të ketë rol në organin e vetëm kontraktues dhe do t'i nënshkruaj marveshjet me përfajtësuesit e organizatave, projektet e të cilave do të zhiden në thirjen e publikuar. Ministria e pushtetit lokal Shire Telezi teksoj se Macedonia ka përvojtë rëndësishme nga shqytzimi mjeteve për bashkëpunim të kufitar mes Macedonis dhe Shqipris nga faze e pare i pa një në kuadrë të së cilës, teksoj janë realizuar 51 projekte në vlerë prej 7.2 milion eurosh ose 80. 35% nga mjetët e disponueshme. Të inkurajuar nga kjo përvojnë e shpresojmë se shfridzimi programit IPA 2 për bashkëpunim të kufitar do të arimbi 90%. Presim projekte cilësore dhe implementim të tyre të mirë, ta Ministria Elezi si pas së zëvëndës kërëj ministrit për eurointegrimet Arber Rademi. Në thirje në parë mund të paracitën subjekte nga rajoni Pelagonis, Pologut dhe rajoni Juk përëndimori Majqedonis, si dhe rajonet Dibër, Korçë dhe Elbasan nga Shqipria. Thirje e parë për mjetët nga IPA 2 për bashkëpunim të kufitar mes Majqedonis dhe Shqipris, është palur më 16 shtator dhe të gjitha subjekte të interesuara mund të aplikojnë deri më një nëntor të këti viti.